Komisioni e Parlamentarë për Sistem Politikë dhe Mardënje me së bashkësive ka refuzuar nismën për referendum lidhur me tekstit shkollore, të dorëzuar nga iniciativa qytetare, libra dhe mësim pa tjetër të ketë. Kryetari e Komisioni Sonja Mirakovska ta se nismë u për shkak se nuk ishte kompletuar. Mirë po ajo kujtoj se fidimish duke mledhur 100 në në Ministrinë e Drejcis, pastaj 10.000 nënshkrimi nga qytetarët për ta shëndruar këtë nismën zyrtare në kuvendë. Në nëshkrimet e qytetarve për ngritje të një iniciative qytetare në nivellë qytetror nuk janë dhënë në formulare para organit kompetent për evidentimin e të drejtës për votim në kuadrë të lëndës që punohet. Kjo për arsye që në formularet ku janë në nëshkrimet e qytetarve nuk ka vërtetim me vula dhe firm të personit zyrtar, dha Sonja Mirakovska, Komisioni për Sistem Politik dhe Mardhenje mes bashkësive përfaqësuesit e iniciativës qytetare Libra dhe Mosim pa tjetër të ketë. U shprehën të revoltuar ndaj vendimit të komisionit, thanë se mbeton në qendrimin për tërheqjen e propozimit ligjit për tekstet shkollore. Kjo nuk do të na ndalojnë të procedurën të avjojmë dhe në fund dhe si pas protokollit të urdhëruar administrativo-teknik. Ne publikisht do t'i paracesim datat dhe vendet për mbledhje në nëshkrimeve dhe do t'i iftojmë qëtarët që sërish të japin bështetje në tyre. Pa qeter të them se ishim tëftuar vetëm për t'i dëgjuar vendimet. As që ishim të pyetur për ndonjë mendim e as që na u dha fjala pa mërësisht që e gërkuam. Theksoj Dragana Spasevska libra dhe mësim pa të ketë. Pak në i citrë propozim ligjit, prinderit e do t'i dërzojnë edhe në zyrat e bashkimit evropian dhe asajt unicefit. Gjithashtu paralimruan edhe organizimin e protestave të reja. Pas vendimit të komisionit për sistem politik, reagoj edhe opozita Majqidonase cila tha se 10.000 në shkrimet e kërkuara do të mblidhen shpejt, ndërsa qytetarët do të shprejnë të drejtën e tyre në referendum për propozim ligjineri për tekstet shkolore.